që qënë njarja e djeshme është protokoll shtetëror. Do bëhër shteti i Kosovës organizon njarja. Natë njarja ne thirim vetëm edhe shtetet tjera, përfshi Maqedonin, Shqiprin. Është pa pranushme në një njarja protokoll shtetëror një paftum me u qfaqë në foltore. Dy zhjire e në konë, ja policia, ja une, një koqës, do të shpije kam qenë, edhe interesimi pse ka marrë këtë rëllë ka qenë me shprejë që mos po kalon me ma pak problem. E po ta këshin ka policia, ku shëllesi do të kishku. E dyta, po ju thëmë, sa të jam në qëtë dëtyrë, ku shmujnë e përkom në gjare që organizanë Kosova, shteti Kosovës. Ake zoj, ake bur, ake thmi, ku shdo qoftë. Ake djari ti, që ka ti, nuk mundet ku shmujnë e përkom. Ka qenë një gjarje shtetërore, në porosit, një gjarje historike, për fatë keqë organizimi s'ke, si duhet, edhe aty në vjekeq me i poplit tam. Po, prapë se prapë, në prezenës ti me në kushtë mujnë e përkom organizimet e këti shteti. Na kemi arrestu e gjuricin atje, me ka zu që jem shtetë, na kemi dalë frashe rosekun para grusë e thmive, e na vëllojmë një gruven e torturu, një popull që aty, edhe me thonë mëse ne i hishëm, i fahishëm, e po pahishëm ka me vo, nëse po gudzojmë i votasen e tjera, atërës kemë lëshu për, do të me o shtetë, o diska tjetër. Edhe kështu ka me shku, dhe këtë që këtë ata që është dasht me reagu në atë kohë që ngonë nivel dëtyrës vetë, fatkesish, për ta. E pashtaj, që qëni këtu, jënë do virusa që i qakullojnë, po edhe nëjë nuhatim ata virusa, e dim, kush i shtin, kush i sponsorizan, pse i bin, nuk janë pe i kadris, se gjesti i kadris ka qenë korrekt, a i ka shpesu që duke jelëshu zona, e thët një dy fjale dhe shkon shpi, po ja, e s'dike më nëhal, e në asmujmë, në kem shku aty me kry punë tona, gada, asmujmë e fret, në pak u fi, një person që shudike dhe pse, është në temë, edhe nëse diku në mësu, ju, që aty ku jam unë. Qështë ki shqe vla jam, e kry dhe manërsh, me pak u burë dhe manërsh e kësha kry. Po, mos harroni një gjohë, vishë të dini këta, se e në e kuptoj edhe esenzën e asaj, nuk është gjështë i ishe me shku, më pa kryeministrin e venit, me një zohë të ju marë. Por, që aty ku të qëllajon, nuk shkelet, që e shka kemë në atako që është kështet. Asë nga zohë, asë nga thmija, asë nga burë, asë nga armiku, asë nga miku. Kemi rada këtë me kryu një shtetë, nuk gudzoj me vojë garën pa kofi, është e pa pranushme, në gjarë e shtetërore. Në ko, shtetit paralel, ti vrahim rëgohës, s'ka në mujtë njësë me dalë me folë qashtu. Du të me jarë mare edhe protokollit, edhe organizatorve, edhe policisë, edhe gjithkuj. Në ko, që në dëdush, nuk që kërë, në gjarë e të katunë, zdel dikush i pathirën me folë. Në nxajnë që organizohë shteti Kosovës, këtë njësionët, parlament, qeveri, thirë për rrëth, që o dikush delë në foltore. Ata që e dinë që kanë kavu është mjemi thirë vetës, po në këtë vend, po ju thamë, nuk ka me shku kështu, nuk është kja gjungën Kosova. Kemë luftu me vështet, kemë sakritiku me vështet, jemë thrivu, une, kom marë vlaun, e kom qunë bërg, të ri me respektu ligjin, Dautin, ka qenë, luftarë, e këmë marë këmë që, vetë jemë shkuve në Hagë për respektu shtetin, këmë në ndërheqe për kësaj dhe tyre, qëka u bota shtetit, ku kemë rina, s'kujt ti te këtë pej turmës më që me pengu një njare shtetërore. Ku jemë policia, ku jemë AKI-a, ku jemë protokolli, ku jemë ta që shesin men. E po s'ka kështu, tonë kanë me dhonë logari, edhe në njare të Kosovës nuk gudzë me ndohë, edhe s'ka me ndohë, edhe jemë rada këtë që jemë shtetë.